Gjatë 24 orëve të fundit në Kosovë janë raportuar 4 raste të vdekjes, ndërka që janë shëruar 75 raste të reja me COVID-19. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik njofton se janë shëruar 564 pacientë, derisa numri i rasteve aktive është 7508 persona. Në oborin e institutit edhe gjatë së martës ka vazhduar testimi për COVID-19, edhe pse ditë pushimi shumë qytetarë janë parë të interesuar për ta bërë testimin.